Intervenime tek fëmijët në QKK që kanë të lashe me zemër. Është drejtori i përgjithshëm i shërbimit spitalor dhe klinikë universitare të Kosovës, Elvira Azizi dhe ambasadori i mbretërisë bashkuar, Jonathan Hargreaves, që kanë mirëpritur sot në QKK ekipin e mjekëve, kardiokirurgëve dhe kardiologëve të fëmijëve nga Turqia në kuadër të misionit Muntanda Aid. Ekipi i mjekëve nga Turqia do të realizojë intervenime tek fëmijët me probleme në zemër dhe do bëjë ekzaminime kardiologjike. Azizi ka falendëruar organizatën Muntada Aid dhe ambasadorin britanik për mbështetjen, duke shtuar se ky mision është një mundësi e mirë që fëmijët e Kosovës të përfitojnë intervenimin në zemër pa pasur nevojë që dalin jashtë vendit. Ambasadori britanik është shprehur i lumtur që ky mision humanitar po realizohet dhe po përfitojnë fëmijët e Kosovës. Në përbërjet e ekipit mjekësor ka edhe kardiolog, kardiokirurg, anesteziolog, infermier dhe teknik që do të qëndrojnë për 10 ditë të tëra këtu në Kosovë.